Një konflikt i çastit dyshohet jetë shkaku i të shtënave me breshuri automatiku në drejtim të një lokali në katin e parë të një banese trekatshe në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 25:15 në lagjen Vekshar, në lokalin e shtetasit Anton Logu. Nga breshuria e Kalashnikovit nuk ka patur të lënduar vetëm dëme materiale. Sipas policisë, dyshohet se njëri prej pjesëtarëve të familjes Logut ketë patur një konflikt me disa persona, ndërsa këta të fundit kanë ardhur pranë lokalit dhe kanë qelluar me breshuri Kalashnikovi. Një sasi për 174 kg cannabis sativa është kapur nga policia e Shkodrës në aksin Shkodër-Dukagjin në dy operacione të ndryshme. Blut kanë sekuestruar 174 kg cannabis gjithsej, dy automjete që transportonin lëndën narkotike dhe një armë zjarri model 56. 6 persona u arrestuan në flagrancë, ndërsa një u shpall në kërkim. Ndue Grela, Kastriot Tuma, Ndoc Zhuri, Fram Preka u arrestuan në Theth, pasi në mjetin e tyre u gjetën 45 kg cannabis në formë boçeje. Më pas në një tjetër kontroll u ndaluan Eduard Sallaku dhe Prek Shpendi, të dy banues në Tiranë, pasi në mjetin e tyre u gjendën 129 kg cannabis. Dy persona ra në prangat e policisë së komisariatit nr. 5 të Tiranës për kultivim të lëndëve narkotike. Riza Hoxha 19 vjeç dhe Lulzim Hoxha 28 vjeç, të dy banues në Tiranë, u arrestuan të martën gjatë finalizimit të operacionit policor të koduar Sekond. Ndalimi i tyre u bë në zonën e quajtur Qinam, ku në bazë të informacioneve këta shtetas kultivonin dhe shisnin lëndë narkotike. Gjatë kontrollit, ju gjetë dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 3 kg e 400 g lëndë narkotike dyshuar cannabis sativa.